Vallo ja vlen, po tash ka dhe kanë edhe shpenzime. Veç me mish. Viçat, po se vallo në pranverë kum pas shit, i kum pas shit një dy. Që tash të para një muaj i kum shit edhe dy. E mirë, çmimi është i mirë, gati 6 euro shkon kila. Ai punëtori i sigurimit, e zakonisht jena me ndrime, kur t'janë paradite mirë në pak ma shumë me lup, mas ditë. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Vojnov të Shtimës, edhe jena taku me Nehat Jasharin, a qysh je? Mirë, valla. Me shnet, Po, kalim, kështu. dol pranvera, Po, gati. erdh, erdh. Ka dalë dali. Ja kini nis mi lëshu lopt, Po, ka pak, po. Se... apo bën puna Nehat? Vallaj, ban, ka pak qështu. Sa me ka përcy. Sa me ka përcy. Se To, po. me të kanë janë këto? Po, këto janë tatina kusherinit, ja? E që to janë ato të Hajde shkojmë i shohmi edhe ka tuat pak, që këto u afrun me një herë. E që... Nehat që sa vjet po miresh me këtë punë? Vallaj, na zakonisht gjithë kena pasë. Drejtë me thonë gjithë jena marrë, po tash pi 2018 unë pak më jam angazhu më shumë. Po, Po po, jam- po, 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 po. Ja. Qëre, qëre, qëre. Ju vjen interesant kamera dhe këtyne. Ku me ditë? Mës jënë ty djalin po më duket po ta këshyre, me të kuqe, këshyre. E tash, A, zemër? Kush erdh? a vërat kusherinit. Pi 2018 se ke rrit numrin Po, i ata. kom rritë, pi 5 tani kom vazhdu, qështu tash i kam... Deri në 2018 një marrë vetë me, për vete. Drejtë me thonë, po, për vete. Tani pi 2018 si kom bo një 5 cëu, pa qështu kom vazhdu. A pja vlen mu marrë me këtë punë? Vallo, ja vlen, po tash ka dhe kanë edhe shpenzime, kupton? Normal. E tash është problemi që mi pas tokat e tua dhe mjetet e tua është fitimi pak më i mirë. Po na një pjesë do të me ble, një pjesë apo me qira e kena. A ki hiq, apo mund mi ju dal, mi jau bo bukën? Po, për këto i përgatitemi zakonisht verë se që si vjet po ka shku shumë nalt, sauna po menoj. Edhe, A ke po, pas ti bile, sa për tua? Po, në për të mijat, kum siguru verës. Një çmim pak më të vëleshëm. Ti në ata po miresh me mesha me tamël. Ja, lone mirë në vetëm me mesh. I marr Veç me vetëm mesh. Viçat, po se nuk kam kohë shumë të mjaftueshme, atë tamli do pak më shumë për kujdesje. Edhe kështu. A ke pas hiq si për viqa? Po, drejtë me thonë, do i kom shit pak më herët, i kam edhe një dy. Sa i ke shit si vjet? Vallaj, në pranverë kum pas shit, i kum pas shit një dy. Që tash të para një muaj i kum shit edhe dy. E mirë, çmimi është i mirë, gati 6 euro shkon kila. E që ty një pak më të vogël. A pishet ti, 300 ti kila. pishet mëdhaja të vogël? Ja, të vogël unë isha. Si marr një 5-6 muaj edhe që atëherë i hik. Edhe i shet, a? Po, Këto qëto tuat, a? po që të janë të mija. Këto ke i tamlit, a? Po, nëse do janë mushtjera, la. Po një, Tamlin kështu s'pe mjel hiq. ju. Veç, Veç për vete, a? Njësa për vete edhe tjera vjen vlen viqa. Perfekt. Kjo kusha edhe kjo me ty, a? Po, a, bashkë kena qëto. Ti në atë edhe po punon, a? Po. Shka po punon? Unë jam në TC Ferizaj punëtori i sigurimit. E, zakonisht jena me ndrime, kur t'jam paradite mirë në pak ma shumë me lup, mas dite, kur t'jam mas dite në punë mirë në pak paradite me lup, qështu. A ke, a ke, a po mund mi bo të dyjat? Po, se kena orarin është i mirë aty, është 7 orë e gjysë, kështu që moj pak atje, pak këtu, sa mi ka A i përcy. jetu dosh me rrit numrin kadal kadal? Valla jo, drejtë me thonë se vinë me investu në shtallë, se ma shumë s'kam hapësirë aty. S'ki hapësirë. E tash me investu në shtallë, atë, e gjë, do të me pas mjete. A kupton, Perfekt. do të me pas por rezervë që me desh për me rrit në unin, do të me rrit shtallën e del puna, a kupton. Mas shumë ti po kujdesesh vetë për këto, a? Po, nëse edhe shu që jam një man, fëmija janë pak vogël, po edhe shu që jam një man, kështu. Sa vjet i ke bo ti në atë? Unë i kam 48 i kam bo 48. me 2 mars. Me 2 mars, i gëzofsh. Faleminderit. Që ky i vogli, a? Po, A, ky pedoj ke babin shumë. po, ky mas meje jam marat. tash. Ani, Një herë po e tash. Inshallah edhe kur të Po, rritet. rritet. Shaka në këtë Vojnovc. Valla, katuni përgjithësi është i qetë. Ka kështu. S'po di që. A e kanë lëshu hiq? Po ka pak kanë shkuar, ma jo qas shumë. hala Sa, po, sa shpimi pas Vojnovci? Allah, tash. Ka ndoshta dikun sillen rreth 300 shtëpi, po ka edhe shumë të pabanueshme se që janë njerëzit me familje ja. Që na jena katër vllazni, dy janë jashtë me familje, shtëpiat i kanë këto, po veç kur të vinë pushime. Veç kur vinë, apo vinë që? Po, vinë. Zakonisht bile dy herë në vjet vinë, tri herë, dy herë. Perfekt. Sezon verës, vit ri qështu. A kanë lëshu për sherre që? Ju qytetin gatë po, keni këtu. Ka pak, po, ka pak kanë dalë, ama do zakonisht dimnit shkojnë atje verës, kthehen apet në fshat. Shtë. Ma shumë për Ferizaj, a? Po, po, se Ferizaj është, për neve është, shka, ma, me thonë, ma një dytë. Ma qashtë. Ku po lidhni këtu drejt në rrugë edhe? Po, kena edhe knena më në më shku, po edhe ka Kosharja, ne, e kena qysh me thonë, dy anët, Njëjtë na vjen, si me shku knena magjistrales po menaj ka Babushi, si me shku në Koshare knena me dalë, njëjtë. Veç varet ka keni punë, a? Po, në cilën anë keni punë ma shumë, ka, ka ju vjen ma krah. Në atë natë falemderojmë shumë, Zoti të rujt. edhe për juve. Inshallah. E, jo, inshallah kaloni mirë edhe. Veç për të mirë e për punë t'hajrit. Faleminderit.